mu ke qardhjen e vetme që kam e kam në raport me zonja Nicole, të cilën kam respekt dhe mendoj në mesin e tyre është ndër njerëzit më exigent, paktën shumë që kam perceptuar unë atë si njëri të qetë që njëri që nuk ndez debatet, nuk njëri që përpiqet të komunikojë, ka një mënyrë të komunikuari, por dje është në gabimin e saj, ajo është gjendur dje në gabim, për sipas perceptimit tim personal, që ajo do t'i bënte një thirrje publike nga parlamenti, zotit Rama të paraqitej në parlament, të mbyllte seancën parlamentare, të linte gjysmore pushim dhe të kërkonte publikisht zotit Rama të paraqitej në parlament. Kjo është detyra e kryetares së parlamentit, e kryetarit të parlamentit si institucion. Nuk është të mund të kaloj me shpeci ligje, të cilat janë në kundërshtim me kushtetutën. Mëllaj, çfarë ka ndodhur dje, nuk është, mund të thuash që ndoshta opozita për javë të tëra mund të ishte treguar ndoshta më e kujdesshme të mos e bllokoj parlamentin, por dje nuk është opozita, opozita është në të drejtën e vet të kërkoj paraqitjen e kryeministit. Sepse kushtetuta thekson që kryeministri dhe ministra duhet paraqiten. Nuk mjaftoi kjo, Merita, ajo paraqit në mbrëmje në disa, unë nuk e ndoqa me shumë vëmendje sepse isha vetë në një intervistë tjetër. Kjo është doja të pyesja, atë shpjegim, a ju duk absolut, ai shpjegim që bëri në media mbrëm? Shpjegimi i tij që unë nuk dal atje për një tufë me budallej, a kuptoni unë se çfarë ndodh, ku jemi ne? Ai ky njeri nuk e kupton fare ku është, cili është roli i tij, ai nuk e di se cili është institucioni i tij, ai nuk e kupton se ku është. Nga ky pushteti, nga vjen kjo? Kjo arrogancë, se është një arrogancë absolute, që vjen nga ky pushtet absolut. Ky njeri do të përgjigjet për gabimet e veta. Askush penesh, po tjetë puna për atë, si, po them, si babaj një i fëmijëve, si buri i një gruaje, si, po them, si drejtuesi një familje, unë kam keqardhje të madhe, që ky njeri është në mesin e kësaj shtjelle, që do të ishte e rëndë për këdo, që do të dëgjoja si njeri. Po institucion, ti e detyruar të vish këtu, ti e kryeministri i vendit, ke marrë për si për të drejtosh, ke marrë për si për gjitha benefitet ti ka dhënë këkom, dhe në momenti që ti vjen për të dhënë llogari, ti refuzon të japësh llogari.